Era e fortë që pushtoi dje Juglindjen shkaktoi probleme jo të pakta në të gjithë qarkun e Korçës. Qyteti u prek nga erat e forta, sidomos gjatë pasdites, duke shkaktuar dëme kryesisht në linjat e energjisë elektrike, si dhe rrëzimin e disa pemëve në qytet. Si pasojë e erës së fortë gjatë darkës, disa rrugë të qytetit ishin pa ndriçimin e energjisë elektrike, por ajo që shkaktoi më shumë probleme ishte rrëzimi disa pemëve dhe shtyllave të energjisë elektrike, po për fat të mirë pa dëme. Probleme ka pasur edhe në brendësi të lagjeve të qytetit, ku vetë shtëtira ka pasur edhe rënje, suvash apo tjegullash nga banesat private. Pavarësisht këtyre problemeve të shkaktuara, duhet thënë se punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike në bashkinë e Korçës kanë qenë në teren, duke monitoruar situatën dhe duke bërë ndërhyrje atje ku ishte e nevojshme. Probleme u regjistruan edhe në zonat e thella malore, atje ku dhe era ishte më e fortë. Në këto zona pati edhe ndërprerje të energjisë për banorët si pasojë dëmtimit të shtyllave përcjellëse të elektricitetit, sidomos në ato zona ku rjeti shpërndarjes së energjisë elektrike është më i amortizuar.